2020 ka qenë një vit i vështirë për Bashkinë e Lezhës, pasi tërmeti dhe pandemia ka ndikuar tek financat e kësaj njësie vendore. Kryebashkiaku Pjerin Ndreu pranoi nivelet e ulët të mbledhjes së taksave, ndërsa argumentoi se për shkak të situatës së krijuar nuk është vepruar me dorë të hekurt ndaj biznesit. Dy traumave shumë forta që ka kaluar bashkia, tërmeti dhe pandemia. Normalisht edhe niveli i mbledhjes së taksave si është në i ulur natyrshëm, sepse ne nuk është se kemi vepruar me dorë të hekurt kundër biznesit, pra kemi munduar t'i lejmë lishmëri i biznesit. Nga ana tjetër, Ndreu tha se ulja drastike numrit të punonjësve ka dhënë ndikim pozitiv, pasi ishin para që shkonin në mënyrë të paargumentuar. Një sasi të mëdha parash ne kemi përfituar vetëm nga ulja drastike numrit të punonjësve. Pra kanë qenë lekë që shkoshin në mënyrë të pa argumentuar. Mungesa e ardhurave ka sjellë edhe reduktim të investimeve të planifikuara për të realizuar gjatë këtij viti nga bashkia.